Skandal me varrecat publike në kryqytet. Varrimet në Shar nuk mund të kryen më për shkak të mungesës së vendeve dhe shtëpive të ndërtuara në hapësirën përreth. Trupi i çdo personi që mund të ndrojë jetë nuk mund të prehet më në Shar. Prej muajsh Shara është e mbyllur. E vetmi vend është Tufina dhe kjo e fundit ka vende përvare deri në dhjetor të 2011-s. Përballë kësaj situate alarmante, drejtuesit e ndërmarrjes së funeraleve në Bashkinë e Tiranës thonë që projektet janë gati për zgjidhje, ndërkohë që i takon qeverisë të bëjë miratimin. Drejtori i shërbimeve funerale në Bashkinë e Tiranës, Pal Doça, i thotë se zgjidhjet nga bashkia janë të gatshme. Duhet të bëhet shpronësimi një toke publike në periferitë të Tiranës për ta shfrytzuar hapësirën për varreza. Varrezat e Sharrës nuk duhet të hapen më, arsyeja se atje shumë vite përpara në bërë shtëpi banimi dhe ligji thotë nuk duhet të jenë shtëpi më afër se 200 metra nga e varreza, një kohë që ato janë zgjitur fare, ne kemi dhënë variantet dhe mundësitë për t'i zhvendosur jashtë territorit, jashtë Tirane, ku shteti ka në dispozicion me sindra hektarë që e shpronë dhe fare letë mund kalojnë në pronësit bashkisë. Doca e shpjegojnë se situata është alarmante dhe duhet patjetër një zgjidhje emergjente, sepse edhe Tufina kërcënon me mbyllje brenda pak muajve. Nga ana jonë dhe bashkisë është janë bërë të gjitha përpjekjet, ka mbi 2 vjet që nuk është miratuar as buxheti i bashkisë, por edhe nga ana e pushtetit vendor, pushteti qendror nuk është dhënë asnjë dritje jeshile. Është për të ardhur keq. Varrezat janë publike. Varrezat nuk kanë ngjyra. Doça i thotë që ndërhyrja e qeverisë duhet të bëhet sa më parë. Ndërkohë që variantet të mbeten varrezat murale ose një hapësirë e re në prona publike larg hapësirave të banuara.